Festa dhe nëntorit kanë bërë bashk në Korçë për herë të parë tri banda muzikore ushtarake nga Shqipëria, Britania e Madhe dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në pedonalen e qytetit për gjatë mbrëmjes festive, mira qytetar janë mbledhur për të shijuar muzikën e luajtur. Një pjesëtar I bandës muzikore ushtarake amerikane tregon arsyet se pse ndodhet në Korçë. Jemi këtu për të ndihmuar e mbështetur organizimet për festën e pavarësisë në Shqipëri. Ka edhe bandat të tjera nga vendet të tjera të botës, por ne vim nga ushtria amerikane stacionuar në Europë dhe jemi krenar që marim pjesë. Është hera e parë në Shqipëri, të gjithë janë mikpritës, ushqimi shumë I shishëm dhe padyshim që do të rikthehemi përsëri në të ardhmen. Një koncert madhështor do të mbahet edhe në Tiranë në fillim të dhjetorit me pjesëmarrje më të gjerë të bandave muzikore ushtarake, duke I shtuar për herë të parë dhe orkestrën simfonike të forcave tona të armatosura. Në datën 3 dhjetor, ditën e shtunë në orën 6, I ftohet të gjithë, do të ketë një super koncert fantastik madhështor, ku do të jetë banda jonë frymore, pra orkestra frymore e forcave të armatosura, si dhe dy formacione të tjera të cilat debutojnë, pra performojnë për të parë në publik, që janë orkestra simfonike e forcave të armatosura. Bashkë me ta do të ketë, si le thash, banda e Kosovës, e Italisë, e Shtetit Bashkuar të Amerikës, Britanisë, Slovenisë, Kroacisë. Shumë qytetarë të Korçës dhe jo vetëm sfiduan temperaturat e ulta për të shijuar këngët patriotike nga bandat muzikore ushtarake.